Edhe zyrtarët serb në veri të Komisionit Zgjedhor të Kosovës kanë dhënë dorëheqje. Në dokumentin e dorëheqjes që siguroi Kanal 10, thuaj se po kërkohet që të mbahen zgjedhje të jashtëzakonshme pa marrëveshje politike dhe kundër vullnetit të qytetarëve në këto komuna. Aty citohej se një gjë e tillë është e pamundur, pasi që është në kundërshtim me parimet dhe bindjet e tyre. E derisa pritet të shpallet data e zgjedhjeve të jashtëzakonshme atje, nga Demokracia Plus, të cilët monitorojnë procesin zgjedhor, kanë thënë se derisa nuk ka marrëveshje mes dy palëve, duhet të gjenden mënyra që zgjedhjet komunale të shtyhen. Presidenti ose të shpallë zgjedhjen e jashtëzakonshme në veri, për shkak se aty kemi të bëjmë edhe me cenim të rendit publik dhe sigurisë publike, edhe kështu të shtyhet edhe mundësia për mbajtjen e zgjedhjeve komunale atje, ose që të ndryshohet baza ligjore, do thotë me vullnetin edhe me përfshirjen e partive politike. Nga Instituti për Politika Sociale Mosinë Kokalari, kanë thënë se në rast se për udhëheqje komunale do të kandidojnë shqiptarët, do të zgjidhet problemi ligjor, por jo edhe politik. Nëse nuk merret pjesë në mënyrë më legjitime nga ana e komunitetit serb, atëherë mund të rrezikohet që të kemi qeverisje aqe legale, po jo legjitime, cilët do të përfaqësonin faktikisht popullatën serbe në veriun Kosovë dhe kjo nuk do të ishte do një zgjidhje. Të martën, prezidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka takuar kryetarin e KQZ-s Krishnik Radonjicin për të diskutuar për hapat e nevojshëm për shpalljen e datës së zgjedhjeve.